Ju falimderit deputete Kadriaj, me ordin ton qeverisje, borgjet për shpronësimet i kemi gjetur në vlerën prej 184 milion euro, edhe me 0 euro budget të ndarë për to. Pra, kemi gjetur proces të shpronësimit me keq menaxhim. Ne me njëherë kemi vepruar, kemi ndarë budget për të paguar borgjin e mbledhur, fillimisht gjatë rishikimit budgetit me 14.7 milion euro, kurse tash për vitin e ardhshëm me 57 milion euro, shuma më e madhe e ndarë ndonjëherë për të mbuluar obligimet nga shpronësimi. Po a shpjegoj një shembull konkret, parcela e një personi për shpronësim që është vlerësuar 9.000 euro në vitin 2012, duke mos ja bërë pagesën me kohë brenda 2 vitesh siç e parashë ligji, interesi për çdo vit me nga 7% është grumbulluar dhe sot ai personi merr 140.000 euro. Pra shteti është në humbje ende pa umbërrir vlera e interesit publik. Për pos kësaj, ju shumë mirë dini se si disa këtej kanë vlerë qindra hektar tokë, ku për një ari tokë me vlerë 1.3 euro, kanë paguar përderisa vlera reale ishte shumë fish më e lartë në tregë. Pra ka pagu shteti, jo ata në thelë. E drejta e pronës është garantuar me kushtetut, e njësoj kushtetuta parashe shpronësimin në rastet kur kjo bëhet për interesin publik. Andaj ne nuk e kemi asnjë problem me shpronësimin si koncept. E aqë më pak kur kjo mundëson realizimin e projekteve në të mirë publikut. Ne kemi problem me plaçkitjen që është bërë në emër të shpronësimit. Dyfishimi i vlerave të pronave nga zyrja, pasi që ato fillimisht janë vlerësuar, nuk është shpronësim, është hajni. Ne si qeveri kemi miratuar shpronësime dhe shpronësimi si koncept do të përdoret sa herë që është e nevojshme për projekte në interesin e publikut. Por asnjëherë nuk do të lejojmë që përgjatë rrugës të na dyfishohen vlerat siç ju ka ndodhur juve. Ne më shumë kemi bërë anulime të shpronësimeve se sa shpronësime, për shkak se duam ta ruajmë paranë e pasurinë publike dhe duam ta zhvillojmë vendin. Drejtori nuk është më i njëjti. Dhe më lejoni t'ju informoj që kostoja e vendimeve të aprovuara përfundimtare për vitin 2020 ka qenë 5.6 milion euro, ndërsa pagesa është bërë në vitin 2021 nga ne ofër 1 milion euro. Pra qeverisë të kaluara edhe kanë hyrë në obligime financiare dhe na kanë lënë 0 euro buxhet që shtash edhe më herët. Ne kemi zhbllokuar shpronësimet për rrugën Mitrovic-Prishtinë, rrugën Podujev-Besi e kështu do të vazhdojmë edhe më tutje.